Mirëmëngjes Ilios. Mirëmëngjes Ilios. Mirëmëngjes Agron, mirëmëngjes Alketa. E disponimi qysh është moti apo jo? Nëse është ashtu, i vjen që është mirë, edhe moti është disponimi. Jo, ja. A jo, pse jo. Po moti është mirë sot? Disponimi në nivel. Mirë, dhe moti është mirë, se moti sot kemi këtë. Po mos më thënë njëri disponum me Juve dhe këtu para me me Visorin, ku mos më thënë. Prandaj po them jo se edhe për sa ti kemi pas para lajmërim, po besoj që ka, ashtu ka më qenë. Me diell edhe me përmirësim, a? Një grad më shumë se diell. Po me diell. Edhe s'ka shif duket. Nëse Vjosa i ka këto informacione, çfarë po na thon Vjos? Parashikimet e meteorologëve. Atëherë po sipas gjitha gjasave moti po shkon gradualisht duke u nxjerr, pra temperaturat minimale do të jenë 6 deri 9 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale e ditës do të lëvizin prej 17 deri në 22 gradë Celsius. Komuna Prishtinës do të ketë temperaturë maksimale 21, peja po ashtu, pra me gjasë i Stogu është komuna pak sa më e nxehtë, pra me temperaturat maksimale 21. Të tjerat komuna, kështu prapërsisht, me rëndësi moti vetëm po fillon me u rregullu, pra nuk do të kemi me gjasë shisët. Mirë. Mirë, pra, kjo është moti për sot, ndërkohë që a kemi ngjarje të ditës, Vjos, a është parashikua, po punon dikush, a i kanë lidhë ditë e pushimit? Po, Agron, pra, disa nga ngjarje që ne i kemi vequ, pra, në orën 10 mbahet eventi jubilar në shënimin e 10 vjetorit të themelimit të rjetit global të bizneseve shqiptare. Po, ashtu në orën 10, Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokale, Medje dhe Zhvillim Rajonal mban dëgjim publik për ndryshim plotësimin e ligjit për zyrtarët publik. Në orën 11, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal organizon ceremoninë e lansimit të shërbimeve të e-komuna, e cila është pjesë e platformës shtetërore e Kosova. Marrin pjesë Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, Ministri Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla, Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Elber Krasniqi dhe kryetarët e komunave. Po ashtu në orën 11, Shoqata e Naftëtarëve të Kosovës mban mbledhjen e radhës, ku diskutohen çmimet e naftës në Kosovë dhe problemet e sektorit të derivateve. Këto janë pra disa nga ngjarjet që ne i kemi vequ Agron dhe Alket, sigurisht RTK do t'i përcjell si gjithmonë edhe ngjarje të tjera të ditës. Mirë. Si gjithmonë edhe i kemi të përmbledhura tek edicionet e lajmeve, mos harroni në asë mënyrë, asë njërin për e tyre, po ato 7 gjysve sonte kurse si. Na po, 7 gjysve, prit e lo alarmin, përse rastisht ne që alarmin gjithmonë është po. Je 5 minuta për para le, dhe me. A ti e di që unë disa gjona të rëndësishme i lo me alarm. Të që 7:28 po e lo alarmin. E kemi dokumentuar këtë gjë. E kemi të dokumentuar, të filmuar. Të filmuar. Po, me 12 kamera. Mirë Vjos, po besoj se nuk e di, po, kush është tregu kaq bujare me ty sot, e me neve kaq mizor, por sidoqoftë, faleminderit shumë për këtë paraqitje më gjas, se të kemi lënë të lirë në pjesën e dytë të ditës. Është para përgatitje për pushim. Ashtu. Se me sa e di, po e pyesja Vjosë, në fakt moti ka më qenë i mirë duket, ëh, nesër pas nesër, sidomos në bregdetin shqiptar. Kështu që po besoj kemi më dërguar Vjosën me na sjell një reportazh të mirë. A Vjosë? Po, po, unë dhe Visori, sigurisht do të jemë atje. Po. Sa modeste. Po. Gjithë të sinë. Bukur. Mirë, Vjos. Duk të mbarë dhe paraqitje të këndshme nesër e pas nesër në program për besaj. Atjetër. Mirë, hajde shihemi nesër, Vjos.